أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الله عز وجل فلندرهم صلوات والسلام يا درغي محمد صلى الله عليه وسلم familja së tij të ndershme shokëve të fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij në ditën e gjykimit vazhdojmë me porositë e Muhamedit صلى الله عليه وسلم që ja drejton umetit vetë të madh Selame nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, porosi nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për gjithë ata që thonë jemi ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për gjithë neve o vëllezër. Krenari. Mirësi, begati më të madhe për një njeri sa mi pranu këto selame nuk ka. Këto janë selamet e tija që e jep sahabëve të vetë dhe neve o vëllezër. Së ka dapi atimve në kur gjohiq Atë që ua ka thonë atimve dhe për neve ka vlet Sikur se na me pasim bashk me atë Me një medine në një vend Sikur se na me pas atë kujshi Sikur na atë me pas imam Sikur se na atë me pas hoqë tonin Djetar, udhecës, komandant Kryetar, shtetit, halife dhe kështu me ras Së ka da kur gjohë pisa hamve Atë që ua ka thonë atimve vlen edhe për neve Ska ndenë respekt matë masë për një njerë Kur ta kupton këtë mesele mirë si duhet Ju tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Që të mos me zgat njerëzit dorën Wa nahahum anil istighfafi Wa amarahum lil istighfafi Dhe ju urdhëroi Që të mos me zgat dorën Ligjëratën e kaluame treguam se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i mësoi që mi dhon atij që ka nevojë. Nga ana tjetër atyre që kanë nevojë i këshilloi që mos më mësu veten me zgat dorën. Që më mledh dorën. Që mos më lip për pak e për shumë. Por se lip mi atë jetë për nevojë, për patjetueshmëri. Për ushqimet dhe elementet esenciale të nevojshme për jetën e njeriut. Mos me hub marja, mos me hub turpi, mos me hub rendi i fukaras, dhe mos me hub besimi të njerëzit që janë gjymerë dhe Allahu që i ka dhonë pasurie zënginlak. Sepse kur të ashtroj njerëzit me karar dorën, të tjerit edhe me karar kanë me dhonë. Po kur njerëzit të ashtojnë dorën pa karar, edhe pasoniki nuk jep me karar, do t'jep pa karar, do t'jep pa regula, do t'jep pak, që nuk sos punë. Mesele e cida është jashtëzakonisht e rëndësishme për zhvillimin e mirëfillt të një shoqërie, që se cilë ta ketë integritetin e vetë, se cilë ta ketë personalitetin e vetë, se cilë të mundohë të arunë këtë, që sahabët radhiyallahu anhum një pjesë për tyre ndoshta s'kan pas me hongër me ditë ushqim nuk e kanë zgat dorën o vëllezër nëse ju ka dhonë dikush elhamdulillah nëse ju ka dhonë kanë ditë unë o xhamat dhe këtë që po e thamë kjo këtë boje për ushqim për bukë, për ujë për materialet esenciale nga i cilën varët jeta e njeriut me gjithat nuk i kanë zgat dorën ajë që i ka dit halën e ti ka shkuja ka zgat dorën i kanë dihmu ama ajë vetë me shku me kërku nuk ka shku dhe i këshirej ke sahabët për shpërblimin e sabrit dhe durimit dhe bindjes në caktimin dhe në kaderin e Zotit dhe bindjes për caktimin dhe në kaderin e Zotit Na du të me pas frigën e Zotit dhe me pas regull dhe karar se për çka dhe si kërkojmë o vlezër. Nëse himna në këtë bot, nëse na flasim si pas standardeve bashkohore tona, për shumë pak njerës du të me kërku për t'ju ndihmu atyre. Nëse na flasim me këtë kantar, me këtë regull, shumë pak njerës meritojnë me ju ndihmu atyre dhe shkaku i këtyre
deformimeve që ka ndodhë në përshoshrit e tona, kemi ardhë deri në atë dërejgje, kemi ardhë deri në atë dërejgje, që mu humë bërendi se kush është fukara, e kush du të mindimu këti fukaras. O a kemi prish huzurin edhe zenginave pasonikve, që ato kanë bet në halë, a mindimu, a mësë mindimu, a ka nevoj, apo s'ka nevoj. Që është mesele, shumë prekse dhe e kemi obligim dhe detyrë gjithë së bashku që na këtë ftyrë tonën me rujtë së bashku, vlezër, që mos me zgjatë dorën për pak e për shumë, me pas frigën e Zotit se kina me dhonë gjevap para Allahu të asë zëvëgjen një ditë prej ditëve. Caktimi Allahu të ke që kjo ligjerat tjetë këto edhe të ketë në këtë ditë që mua përmend një fjalë gjë që ma tha dhe mbrenda javës që ma kanë thonë shumë gjematli edhe që do të kërkoj mirë koptim prej jush, prej sot e tutje, si që kam kërku gjder, më tha për një x rast që është mledh mi ndihmun në Shkop, tha pse në gjamin e Isabegit ju kishin dhonë 1700 euro e pse në gjamin atjera ka 100-200 euro. Nuk po thamë se unë jam diçka, e asë sot bori i Sabegit më keku me diçka. Njerëz na krejt jemi. Ama na një sentimi mundu, në gjdo rast që na ka ardhë, pa e vërtetu në 5 vende, se kum qita asërën me ju thonë, jep një gjemat. Ta dini fort mirë këtë se ri krye lartë, ri azgan dhe dëp para juve. I thash ati i shkoku, qkif se bepi është. Se në këtë gjami, nuk i kemi kërku për askan dima pa e verifiku une vetë në vijat e mija së bashku me odborin tem. Së bashku me odborin tem. Ka ardh, ka kajt, ka pru letra, ka pru dokumenta, ama jo. Ja kum gjetu në dikan, edhe besoni që kemi rase që shumë imi mërzit, kur kemi marrë veç se gjitha to lot, ama lot krokodilit. Jo të vërtet, asë krokodilin nuk kanë, kure hanë atë gjahin e vetë, nuk kanë pse e hanë atë pse i dhimet, kanë për atë qetrin që i ka hikë. E kësi lotë krokodilit na nuk gudzej me qita vlezër. Që na me shku me kërku për bukë, kinë se për bukë e del mesenja se kërkojmë pare me la, me i dhonën e vladit pare për me shku me lujtë kamarë. Dhe me pas frigën e Zotit. Shtirimi se kërkojmë pare për zorë, për operim, e delë më abetit se kërkojmë pare me pagujtë restoranin, me botë darsmën, me saltanat. Dhe me pas frigën e Zotit o vlezër, sa qëto pare që i jebë diko shpirti ti e dinë se i fitan. Shtirimi se kërkojmë për zorë, kërkojmë për saltanat. Shtirimi se kërkojmë për operime, delë mesenja se qaj operim është pa pare, ama Zotnia s'ka qef me pritrenë. Jemi o gjallar, jemi prijes u dheqës, prejs miren edhe në për sportelat, në për shalterat e spitaleve. Në azdim me ngushtu dikant me shku, si zotni me hi me kry pun të tona, po jo, prejs miren, se po dojmë me kry pun më lirë e më mirë. E ki zotnia, dhijes gjept e bishtin dhe tërma, s'po ko që vrend me prit, se po i hu biznisi i madhë. E vjen edhe rejnë muslimant, se kinë se pas ka operim. O shte vërtet që ka operim, që ka zora, ma qatë mundet papare me kry në spitalet shtetrori, asiguron fondi i sigurimit, fondi shëndetso. O vlezër, pse me na me upë na këtë ftyr? Kërkesa dhe tëtë, jo normali, jo të natyrshme. Për 99% të rasteve që kërkohet, kinse për bukë, valoj 1% janë për bukë një me që kanë zorë. O shte vërtet që ka rase që edhe për bukë kanë zorë, për 99% dhe 1% janë që kanë zorë buke për një me. Kur qëkesh, është zori, krisis diçka tjetër. E të mos flasëm që një shumicin e rasteve del mesenja për saltanat, del mesenja për qalëm, pse kretë për e bëjkan darsme në restorane dhe kjo dashka me bo. Ti kimi thonë një janë fukara, o mikë, se në bëjnë restoran, kemi thonë e vladit tonë që ka që kemi ka qiken, se upi ftyrin me dalë me lip.
E kemi thonë gruës tonë, në smuim ble dhe të fustona për nusën, s'dal me një pare për me ble fustona, me bojë dhe unë me satanat darsman. Unë me një fustan dhe ta kaloj. E Allah qërim, kur tja për Zotin e të blenë, ku është kjo burni? Ku është kjo musliman në kovdezër? Pse në me në përkom parën, dinarin e ati që e ka fitu me dertës dhe me rejnët, si kinëse për zarë? Vëllaj, shumica e kërkinseve janë për saltanat. Shumica e borgjeve që lipën janë për saltanat. Për qatë edhe ka upë karari dhe rendi i borgjit. Për para, prej 99% të rase, kërë njëzit kanë kërku borgjë, nuk i kanë kësi prapë. Shtash prej 99% një e militon mi dhonë borgjë. Na kemi jo në atë dërejgje që shkaku i qiktimve, deformimeve dhe mos respektimi të regullave fetare, se kur dush mi thonë dikuja po mjep, kemi janë qatë dërejtë që me shku mi mshu derës bankës, edhe me in kredita, në kamata, në shere, shetanëke, e me nashku me shpi, me familji, me pune, me kretë. Këshire kjo fjalë, kjo nasijat, kjo fjalë, kjo porosi e Muhamedit Asenem e vogël, që ju tha, ju këshiloj, që mos me lip pa nevoj, ju këshiloj që mu rujt, mu largu maksimum prej të lip mës të kërkumës. Njerëzi me jaf, s'kan pas buk me ongër, s'kan lip buk o vlezër. Dhe Allah ka qasi njerës, dhe mdhime të qata hekin mës shumë ti, se s'din me lip, s'din me kërku, e kanë dignitetin e vetë, e kanë krenarin e vetë. Kur të umbe ki dignitet, kjo krenari o vlezër, edhe të burat, qka pret? Qka pret mi o vlezër, o gjemot? Kur të upe kjo krenari, kjo dignitet, qka presin e për një poplit që upe krenari në ftyrin e vetë, dignitetin e vetë? Qka du shepi ma ati poplit nuk i sos pun? Aja e për shkollën, aja e pat, aja e për shtetin, kretë, kur gjoj, ka upe dignitetin, ka upe ftyrin, një plomo kjo viron e ftyrë. Kur tupe që e një plonë ftyrë, kur gjohë ma shtrinë se ajo më s'ka, gjdo sënë ma poshë se ajo. Në këtë kimi qefë që me kuptu nga jetë e Muhamedit s.a.s. praktikisht, a dyri me folën e para 1400 vetëve, qka që ishte kë historia Muhamedite, jo vlezër, ato para 1400 vetëve janë për neve sot, kuptom një mirë qka e më të ju thonë. Bëoni bure dhe mos bini prej mashtrimeve të grave që i kimi në shpite tona, se shumitën e rasteve, kur të ngushtojsh pak, gruja më kanë ngushtu, apo familje më kanë ngushtu, ti e burë, ti s'ki fustan pantolona ki dveshta, si a lejon vetës me shku, me amar malin dikujt bigajri hak, që e ka fitu me derës dhe me shumë mund, që e damë prej gojës e vladit vetë që ti dhe të me të ndihmu, edhe e mashrën me lotë të rejnshme. Allah në azbëgjel e lusë që të nga përmison, që të nga drejtot, nga këthin rrugën e hajrit, se si kina pun të mirë. Walhamdulillahi, Rabbin Alemin.